Shko në 11 numri i viktimave nga koronavirusi në Shqipëri, një i moshuar nga Tirana humbi jetën pasi pësoi infarkt, zbulohen dhe 11 raste të reja. Lulzim Basha flet ekskluzivisht për Vizion Plus, Rama të anulloi 120 milion euro koncesione për 10 oligarkë, duan dhe testime masive për të zbuluar virusin. Qytetarët ankohen për kohën e pamjaftueshme për të furnizuar me ushqime vetëm në 1 orë, vështirësi edhe për të pajisur me autorizimin online. Spitalet private dhe laboratorët po mashtrojnë shqiptarët me analizën e koronavirusit, testi i sigurt vetëm në Institutin e Shëndetit Publik. Gabimet tragjike. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në edicionin qendror informativ këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Një 79 vjeçar nga Tirana është viktime e 11 e koronavirusit në Shqipëri. I moshuari humbi jetën me COVID-19 pasi pësoi një atak kardiak. Ndërkohë, në 24 orët e fundit janë identifikuar 11 të infektuar të tjerë. Rritet numri të vdekurve për shkak të sëmundjes COVID-19. Viktima e 11 është një 79 vjeçar nga Tirana. Pas 18 ditësh qëndrim në Spitalin Infektiv të Tiranës, ai humbi jetën nga një atak kardiak. Albana Fico, drejtore e Institutit të Shëndetit Publik, bën me dije se i moshuari vohante nga sëmundje të tjera. 79 vjeçari me inicialet BH ndodhej prej 18 ditësh i shtruar në Spitalin Infektiv. I moshuari ishte përmirësuar ditët e fundit, por ndroi jetë nga një infarkt kardiak. Në këtë fillimjavë numri të infektuarve me koronavirus pësoi një rënje të lehtë me 11 raste të reja. Janë testuar 90 persona të dyshuar, prej të cilëve janë konfirmuar 11 raste të reja. Brenda 24 orëve, pacientët që ndodhen në terapi intensive është shtuar me 1, duke e çuar numrin në 7. Në shërbimin infektiv ndodhen aktualisht 74 të shtruar. Prej tyre 7 në terapi intensive, nga të cilët 4 janë të intubuar. Pjesa tjetër e të shtruarve në pavion vijojnë në gjendje të stabilizuar deri në këtë moment. Rastet e reja të identifikuar si pozitiv kanë rritur kurbën e të prekurve në Tiranë, Shkodër, Tropoj, Fier, Koç, por nuk është zgjeruar harta e qyteteve të prekura nga virusi. Tiranë 124 raste, Durrës 14, Lushnjë 4, Elbasan 5, Fier 23, Kavaj 4, Rogozhin 2 raste, Korç 14 raste, Vlorë 5 raste, Shkodër 7 raste, Lezhë 5, Berat 1 rast, Has 2 raste, Kruj 5 raste, Tropoj 4 raste, Puk 3 raste dhe Mirdit 1 rast. Nga veriu në jug të Shqipërisë vazhdon hetimi epidemiologjik për të shkëputur zinxhirin e transmetimit të koronavirusit nga kontaktet që kanë pasur me të infektuarit në gjithë vendin. Të shëruarit arrin shifrën 44, 8 janë mjek nga 32 të prekurit nga virusi. Veprimet e qeverisë Rama sipas opozitës janë të pamjaftueshme përballë krizës së shkaktuar nga koronavirusi. Në një intervistë ekskluzive për Vizion Plus, lideri demokrat Lulzim Basha i kërkoi Ramës të anulojë menjëherë 120 milion euro koncesione për 10 oligarkë dhe parat t'u jap shëndetësisë, familjeve në nevojë dhe bizneseve që po falimentojnë. Lideri i opozitës Lulzim Basha ka kritikuar ashpër sjelljen e qeverisë në këtë periudhë krize të shkaktuar nga koronavirusi. Në një lidhje të drejtë për drejtë me edicionin e lajmeve në Vizion Plus, kryetari i Partisë Demokratike Basha vuri në duke se në këtë moment vështirë prioritetet e shtetit duhet të jenë 3. E para, siguria e jetës, duke mbyllur vatrat e mundshme të përhapjes së infeksionit siç janë fasonerit. E dyta, rritja e numrit të testimeve dhe e treta, paketa e ndihmës sociale ekonomike. Dhe sipas tij, qeveria duhet veprojë me urgjencë në këto 3 drejtime. Fondet janë pamjaftueshme, mënyra e dhënies tyre është e paqartë, kemi humbur 3 javë, fillon prilli, shumica familjeve kanë djegur rezervat e tyre, kanë djegur atë pak dhjam që kishin, ndaj duhet urgjentisht veprohet. Nga ana tjetër, duhet ndryshuar urgjentisht strategjia sa i përket detektimit, zbulimit, duke rritur masivisht testimin, duke nisur me shtresat më të ekspozuara që janë shëndetësia,
janë punësit e shtetit që janë kontakt me njerëzit, policia. Lideri i opozitës Basha ka theksuar se mundësitë për më shumë fonde ekzistojnë, duke shfrytzuar edhe gjendjen e fatkeqësisë natyrore e cila lejon shtetin shqiptar të anullojë koncesionet apo çdo kontratë tjetër. Shqipëria ka mundësinë të bëjë 3 herë më shumë se ç'ka bërë deri tani në kuptimin e fondeve buxhetore dhe për këtë ne kemi treguar fare qartë se ku janë parat. 120 milion euro të cilat janë të buxhetuara këtë vit për 12 koncesione për 10 oligarkë, siç i njeh tashmë populli, duhet të anullohen menjëherë. Afro 40 milion euro në shpenzime operative duhet të ridestinohen menjëherë. Afro 100 milion euro në investime publike mund të ridestinohen menjëherë. Në vend kësaj shohim që vetëm në 10 ditë të fundit kanë shkuar afro 30 milion euro për beton. Betoni nuk është prioritet sot. Edhe pse Partia Demokratike ka mbështetur masat e marra nga qeveria, Basha ka vënë në dukje se këto masa duhet funksionojnë e jo të shërbejnë thjesht propagandës, siç ndodhi me aplikacionin për të marrë leje për të dalë jashtë banesës. Aplikimi nuk ka funksionuar për një numër shumë të madh njerëzish dhe padyshim kjo është diçka shumë e rëndë, sepse një gjë është të urdhërosh që njerëzit të dalin me autorizimin apo me vetë deklarimin dhe një gjë tjetër është kur ata që kanë nevojë për të bërë shpenzimet e ditës, për të bërë pazarin e ditës apo për diçka dhe më urgjente, nuk arrin dot ta marrin autorizimin sipas aplikacionit dhe mbeten pak të shërbim. Kjo është e papranueshme. Basha ka denoncuar edhe sjelljen e qeverisë për kthimin AD të qytetarëve që kanë mbetur jashtë kufive. Të jap fund standardit dyfisht, të jap fund seleksionimit kush vjen dhe kush mbetet. Unë kam të paktën personalisht në inboxin tim kam të paktën 200 mesazhe nga familjarë që kanë mbetur dhe kanë pamundur të kthehen këtu. Ndërsa ka ngritur problemin e mbështetjes së shtresave në nevojë, biznesit të vogël e të madh, lideri i opozitës ka kërkuar edhe mbështetje për median. Fenomeni është ai që më shqetëson dhe thirrja ime është që mediat mos lihen jashtë vëmendjes, po të ketë një mbështetje edhe për to, veçanti për punonjësit e mediave, për gazetarët, për operatorët. Prej fillimit të krizës si pasojë e koronavirusit, opozita i ka mëshuar jo vetëm masave për shëndetin e qytetarëve, por edhe nevojës që qeveria të marrë masa në mbështetje të ekonomisë e shtresave më në nevojë të shoqërisë shqiptare. Nga sot lejohet të lëvizë vetëm një antar i familjes për të bërë pazar, por qytetarët ankohen se koha është e pamjaftueshme për të përmbushur të gjitha nevojat e ditës. Një tjetër problem është edhe vështirësia për të siguruar autorizimin online. Këtë të hënë nisi zbatimi i rregullave të reja për lejimin e lëvizjes vetëm të një antari për çdo familje. Leja merret online nëpërmjet platformës Albania apo me anë të SMS-s. Por qytetarët ankohen se autorizimi për një orë nuk është i mjaftueshëm për të bërë pazare dhe për të kryer shërbimet e nevojshme. Duket i pa kuptim. Liçi nuk funksionon asgjë njëherë, as sistemi fare. As bëj fjalë që të futesh edhe ishte jashtë shërbimit çdo gjë. Komplet gjitha ato ne që mundojnë të morëm autorizim janë gjitha të zonën. Antari i familjes mirë është, por çfarë bëjmë që jemi këtu në radhë? Tu kalor ari. I orë që është, kemi ka 2 orë. Unë jo leje komaria, du me apliku disa radhës. Për këto do e në një metë, punën që të bëmë. Duhet lënë më shumë kohë, sepse normalisht duke mbajtur radha në çdo vend ku shkon, sidomos për bankat ose këtu, janë shumë problem. Edhe më të vështirë kanë familjet në nevojë, të cilat nuk mund të përballojnë jetesën në kushtet e izolimit. Kam qenë njerëz që presën në radhë me 2 invalid. Pensioni invaliditeti. Te shtëpia as ndihmë as sen, nga shtëpia mos dil, këtu në bankët vil nuk t'i japin lekët, se son maska dhe dorashka me çati blenje. Unë kam dhe portalin e Edi Ramës të utje kam folë. E kësa për më sjellë mua, gjej maska, gjej dorat. Ku të gjej? Ka farmacia, 1, e 2, kam leku me i blet 2. Nga ky rregull përjashtojnë të moshuarit, të cilët nuk duhet të dalin nga shtëpia, pasi do të furnizohen me ushqime nga emergjencat. Ndërkohë, gjatë 24 orëve të fundit, policia e shtetit i ka hequr patentat 8 shoferëve që nuk kanë respektuar orare televizjeve, ndërsa janë dënuar me gjobë 10.000 lekë të reja 157 këmbësor. Gjithashtu një person u gjobit 500.000 lekë, pasi theu urdhrin e policisë dhe u fut në urgjencë për të takuar një të afërmin e tij. Edhe në qytetet e tjera të vendit, shumë njerëz zgjodhen të dalin nga shtëpia pa e marrë lejen e posaçme. Ata nxituan të kryenin pazaret apo pagesat e faturave, madje në Durrës pati edhe protestë për mbylljen e tregut agro-ushqimor. Ndose nga kjo e hënë, vetëm njëri prej familjarëve autorizohet për të dalë gjatë fashave të orareve të lejuara nga qeveria, në shumë qytete ky urdhër nuk është zbatuar.
Në Fushkryq qytetarë të shumë të grumbulluan pranë filialeve të bankave. Një pjesë e tyre ishin pa maska dhe pa doreza, ndërsa nuk e respektuan as distancën nga njëri tjetri, pavarësisht këshillave të uniformave blu. Lëvizje të shumta u shënuan edhe në rrugët e qytetit, ku nuk munguan qytetarët që shfrytëzuan ditën për të bërë shëtitje, pavarësisht rrezikut nga Covid-19. Më të pakta ishin lëvizjet në Durrës, aty ku shumë qytetarë duket si janë mbitur urdhrit të qeverisë për të marrë autorizim, donse nuk kanë munguar as indiferentët. Kam ardhe nga ora 11 deri në orën 12, kam të konfirmuar me celular. Komunën e bashkisë kam invalid të shtëpi. Ja, në na këtu përgjigje policia. Kemi marr, nuk më intereson ajo punë fare. Por krahas lëvizjeve në qytetin bregdetar nuk munguan as protestat. Tregtarët e tregut agro-ushqimor kundërshtuan vendimin e bashkisë për mbylljen e përkohshme të tregut. Aty ku administrata bashkisë ka bëmen me na çunë se tregtar, në rrah par nuk kemi higjienën tonë, nuk kemi banjo ku të shkojmë. Ne këtu kemi paguar gjithë taksa se në çdo gjë më burr. Se më çu atje mund tani pa banjo, pa gjë, pa se në kupton. Edhe vinë rrobat atje. Ku e mësuan atje? Ne mësu këtu. Mbyllja e tregut sipas autoriteteve u bë për të shmangur grumbullimet, por kjo nuk është marrë parasysh nga tregtarët. E njëjta panoramë u regjistrua edhe në Elbasan e Dibër, aty ku të vetmet lëvizje në rrugë kanë qenë ato të moshës së tretë. Nuk kam internet, nuk ditë të dashur. Të jashtë, ku ta marrë të Ndërkohë edhe në Korçë, Berat, Vlorë e Lezhë, edhe pse lëvizjet kanë qenë më të pakta, nuk kanë munguar qytetarët që kanë qenë të papajisur me autorizim. Prej disa ditësh shumë qytetarë kanë rënë prej mashtrimeve për testin e Covid-19. Spitale dhe laboratorë privat marrin shuma të mëdha parash me pretendimin se bëjnë analizën për koronavirusin në një kohë të shpejtë, por autoritetet shëndetësore deklarojnë se i vetmi laboratori certifikuar është ai i Institutit të Shëndetit Publik. Spitale private dhe disa laboratorë në Shqipëri kanë shfrytzuar rastin për të mashtruar qytetarët, duke zhvatur shuma të konsiderueshme parash me pretendimin se kryejnë analizën për Covid-19. Në fakt, testi për të vërtetuar nëse një qytetar është i prekur ose jo, bëhet vetëm në laboratorin e Institutit të Shëndetit Publik. Asnjë institucion tjetër në vendin ton apo spital privat nuk e ka licencën dhe mundësinë për të zbuluar të infektuarit nga koronavirusi. Çdo mostër që për çdo rast të dyshuar transportohet në Institutin e Shëndetit Publik dhe është laboratori certifikuar i vetmi në nivel kombëtar për diagnozën e Covid-19, laboratori certifikuar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Spitalet private prej ditësh po përfitojnë para në mënyrë abuzive përmes një analize gjaku nëpërmjet antikorpeve, duke pretenduar se vërteton nëse personi është i prekur nga Covid-19. Por një analizë e tillë nuk është e certifikuar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Sigurisht që është një test tjetër që është testi shpejt apo një test i cili kërkon disa minuta për të diagnostikuar që mat nga ana serologjike, nivelin e antikorpjeve, por duhet të saktësoj diçka. Organizata Botërore e Shëndetësisë licencimin për të testuar të gjithë rastet të dyshuara e ka në kuadrin e PCR-s me tampon nazofaringeal. Testet e tjera janë akoma të pacertifikuar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Shefja e gjurmimit epidemiologjik Eugena Tomini thekson se i vetmi laborator që ka tagrin për analizën e Covid-19 është në Institutin e Shëndetit Publik dhe askush nuk duhet të bjerë prej mashtrimeve. Asnjë laborator tjetër privat nuk e ka mundësinë për të konfirmuar një rast të dyshuar si rasti konfirmuar nga ana e testimit laboratorik. Pra e ritheksoj, laboratori virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik ka ekskluzivitetin për të dhënë diagnozën konfirmuese aktualisht që flasim. Qytetarët në panik për të parë nëse janë ose jo të prekur nga koronavirusi janë drejtuar spitaleve private duke paguar shuma të mëdha. 24 orët e fundit e rënduan edhe më tej bilancin tragjik nga koronavirusi në Itali në fqinje. 812 persona humbën jetën, ndërsa mijëra të tjerë u infektuan, ndërkohë kryeministri Giuseppe Conte kritikoi ashpër Bashkimin Evropian për masat të vonuara ndaj kësaj krize. 26 vjeçari Korab Gjana është pjesë e grupit prej 30 mjekësh dhe infermierësh shqiptar që kanë mbritur tashmë në Itali për të luftuar koronavirusin. Eriu ka rrëfyer për Vizion Plus arsyet se pse vendosi të shkojnë në zonën më të nxehtë në Lombardi.
Korabgjana është njëri nga 20 infermierat që nuk e mendoi dy herë për t'u bashkuar ekipit të bluzave të bardha në ndihmë të kolegëve në Itali. Thjesht na lajmëruan dhe unë dhash aprovimin tim direkt. Arsyeja pse zgjodha të shkoj në pikun e kësaj pandemie ishte sepse të përfitoj më shumë eksperiencë nga Italia, në qoftë se do na duhet në Shqipëri e para, dhe e dyta, profesioni jonë është një mision dhe gjithmonë në vështirësi duhet të tregojmë veten. Edhe nuk jam nis fare për pagesën. Është 26 vjeç nga Kuksi dhe deri para sa të nisej me mision në vendim qinj, ishte një nga infermierët e Spitalit Universitar në Tereza. Tashmë profesionin e tij do ta ushtrojë në rajonin më të goditur nga pandemia në Lombardi. Si e pritën familjarët e tu këtë fakt, Korab? Kjo ishte pjesa më vështirë e imja, sepse unë kam mamane dhe ajo refuzoi totalisht mos të shkosh, por luftova gjithë ditën, një ditë përpara që t'ja mbush menjën për të ikur. A ke komunikuar me mamin? Është një çik edhe me shëndet një çik pak ca problemet e veta dhe me thonë të drejtën komunikoj gjithë ditën, kur futem në internet gjej minimalisht 30-40 thirrje nga mami normale. Pas janë prezantuar me kolegët italianë, janë njohur me mjedisin dhe me situatën atje. Korabi dhe kolegët e tij fillimisht nuk do të jenë vija e parë përballjes me mijëra të infektuarit në Italinë fshinje. Në fillim ne do jemi linje e dytë, jo linje e parë. Do të thotë kolegët tanë italianë do na shpjegojnë edhe do të na ndihmojnë se si të procedojmë, sepse përballja direkte me pacientin mund të na çojë një gabim i pafalshëm. Kështu që ne do jemi gjithmonë linje e dytë për një javë minimalisht, pastaj do të japim ndihmën si gjithë kolegët tanë italianë. Ti si bluzë e bardhë e ke marrë përsipër këtë rrezik? Ne kemi shkuar në një luftë kur armikun e dim se kush është, por nuk e shikojmë, që do thotë jemi të sulmuar në çdo kohë. Ne do të lidhemi tani me Skype me mjekun shqiptar Besnik Nurboja, i cili ndodhet prej vitesh në Britaninë e Madhe për të mësuar pra më shumë se si po përballohet atje pandemia e koronavirusit. Përshëndetje, doktor. Përshëndetje, faleminderit për ftesë. Nga dita në ditë Covid-19 po njeh shtrirje të gjerë edhe në Britaninë e Madhe, si paraqitet situata atje? Po, me të vërtetë, sikur në çdo vend të botës edhe këtu, masat e jashtëzakonshme janë paraqitur për popullat, jo as të ashpra sikur në Shqipëri edhe në Kosovë, që ndoshta me të vërtetë është rast edhe mënyrë si duhet të bëhet, por këtu situata është në asnjë lloj që ecja e smundjes edhe pasojat janë të rritur në mënyrë eksponenciale. Për shembull, me informatat e sot që i kemi, 22.000 janë testuar, deri me tash janë testuar 134.946, nga të cilët i kemi pozitiv në Britani të Madhe 22.141, për të cilët vdekur 1.408. Kjo është 180 të vdekur sot në krahasim me dje. Kjo do me thonë diku mortaliteti është diku 6%, do me thonë për 100 që janë të infektuar me koronavirus, 6 do të vdesin. Doktor, a pritet një ashpërsimi masave për te atyre që janë marrë deri tani në Britaninë e Madhe? Po pritet, se sikurse besoj që ju edhe dini që kryeministri Boris Johnsoni vetë është i self-izoluar, sepse ai e ka koronavirusin edhe shumë antar tjetër të parlamentit, edhe ai ka sugjeru dje që do t'i ashpërson masat e jashtëzakonshme. Doktor, në Britaninë e Madhe, në Londër veçanërisht ka një komunitet të gjerë shqiptarësh, nuk e di nëse keni informata apo kontakte, megjithatë po ju pyes, si po e përjetojnë shqiptarët e anglisë këtë situatë? Antarët të gjithë shqiptarët këtu, sikurse edhe të gjithë populata po marrin masa, gjithashtu, do të thonë, është lëvizja e njerëzve, qarkullimi është i kufizuar, edhe të gjithë po ndërmarrin, sikurse të gjithë populatat e nacioneve tjera. Do të thonë, situata këtu është asnjëlloj që nuk, do të thonë, mund të dilni në rrugë në çfarëdo kohe, po duhet të keni arsye esenciale për me dalë. Kjo është, nëse është një rast urgjent mjekësor, por gjithashtu nëse i lejohet gjithashtu me dalë për një lloj ushtrimi, për shembull, vrapim ose bicikletë, ose për me dalë për
me ble gjërat ushqimore. Për këto lejohet. Doktor, në përgjithësi, qytetarët britanik, shqiptar ose jo, emigrant ose jo, po i respektojnë, po ju binden autoriteteve? Po, i binden autoriteteve. Dhe një pyetje e fundit, doktor, me qënë se Anglia ka një mjekësi shumë të zhvilluar, çfarë po bëhet për të gjetur vaksinën atje? Ka lajme të mira, ka lajme shpresdhënëse? Sa di për informatave shumë shpejt po punohet në atë aspekt, e di që Universiteti i Plymouthit momentalisht është në zhvillim e sipër të vakcinës, po nuk dihet hala në cilën kohë kjo do të zhvillohet, po e di që e kanë shpejtuar se sikurse që dihet kjo zhvillimi i vakcinës bëhet me vjet të tëra, po tash janë duke i shpejtuar të gjitha fazat e testimit. Edhe mendohet që ndoshta do të fillojnë të testojnë në disa njerëz edhe në prill të këtij vitit. Po edhe ka medikamente tjera që janë duke u zhvilluar, sikurse që e dini, me siguri, po edhe ato pritet për shembull remdesivir e ka edhe do ilaçe tjera, po ato janë në faza eksperimentale ende. Do të shihet çfarë do bëhet për më vonë. Mirë, doktor, faleminderit për gjitha të dhënat që sollët në edicionin qendror të lajmeve këtu në Vizion Plus drejt për drejti nga Londra. Ne do të vijojmë të mbetemi tek tema e koronavirusit pasi në Ballkan kjo sëmundje po përhapet me shpejtësi. Në Kosovë, për shembull, është rritur numri të infektuarve, ndërsa në Greqi deri më tani 43 persona kanë humbur jetën. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik në Kosovë ka konfirmuar edhe 3 raste të reja me COVID-19. Numri përgjithshëm i të infektuarve ka rritur në 94. Ministri në detyrë i shëndetësisë Arben Vitia u bëri thirrje qytetarëve që të mos dalin nga shtëpitë dhe të ndjekin rekomandimet. Ai tha se vetëm në këtë mënyrë qytetarët ndihmojnë personelin shëndetësor në parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Në Greqi, zëdhënësi i Ministrisë së Shëndetësisë njoftoi se numri i viktimave është rritur në 43 dhe janë zbuluar 56 raste të reja, duke rritur numrin e të prekurve në 1212. Më herët, qeveria paraqiti planin për mbështetjen ekonomike. Masat e shpallura për muajin prill kanë përfshirë 1.7 milion, 800.000 të punësuar dhe 700.000 të vetë punësuar, të cilët do të mbështeten me një shumë prej 800 euro. Përveç kësaj, 10.800 punonjës të spitalit dhe kujdesit shëndetësor, stafi mjekësor, do të marrin një ndihmë urgjente deri më 10 prill. Ndërkaq, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka paralajmëruar masa drastike për kufizimin e lirisë së lëvizjes në rrugë. Ai ka deklaruar se nëse sjellja e qytetarëve nuk ndryshon, atëherë ai do të i propozojë qeverisë të prezantojë një shtetërrethim 24 orë. Kjo do të thotë se askush nuk mund të dalë në rrugë. Në Serbi janë konfirmuar 785 raste me koronavirus, 16 prej të cilëve kanë dëruar jetë. Në Maqedoninë e Veriut, ministri i shëndetësisë Venko Filipçe theksoi se në pajtim me këshillat e epidemiologëve do të rritet numri i testimeve. Institucionet shëndetësore kanë raportuar 285 të vdekur, ndërsa numri i viktimave ka shkuar në 7. Edhe Malizi ka konfirmuar raste të reja me COVID, duke e quar numrin total në 91, ndërsa në monitorim shëndetësor janë 6278 njerëz. Qeveria e Malit të Zi ka kërkuar ndihmë mjekësore NATO-s, konkretisht 320 respirator dhe mbi 5.6 milion maska kirurgjikale. Komisioni i Shëndetësisë dhe i Sigurisë mirëtuan sot 4 aktet normative që lidhen me situatën nga koronavirusi. Votimi është kryer online, ndërkohë që pritet edhe kalimi i tyre në një seancë të posaçme parlamentare. Komisionet parlamentare kanë diskutuar 4 prej akteve normative që qeveria ka miratuar që prej fillimit të krizës së koronavirusit. Komisioni përgjegjës për shëndetim miratoi ndryshimet ligjore që kanë të bëjnë me vendosjen e karantinës e gjobat në rast se ajo shkelet, si dhe me angazhimin e forcave të policisë dhe ushtrisë në kontrollin e respektimit të orareve të lëvizjes. Të falenderojmë gjithë mjekët ku të ku janë që kanë qenë tërë këtë ditë në ndihmë të shëndetit të njerëzve. Ndërsa Komisioni i Sigurisë ka miratuar aktin normativ që parashikon dërgimin përkohësisht në shtëpi të 600 të burgosurve si pjesë e masave kundër COVID-19. Deri më tani në parlament janë depozituar 9 akte normative që kanë të bëjnë vetëm me menaxhimin e situatës së krijuar nga koronavirusi. Meqense këto akte duhet kalojnë në parlament brenda 45 ditëve, pritet një mbledhje seancës plenare para datës 25 prill. Por nëse komisionet po e zhvillojnë punën online, ende nuk është përcaktuar se si do të zhvillohet seanca plenare e procesi i votimit. Aktualisht po shqyrtohen të gjitha mundësitë që teknologjia ofron për të lehtësuar mbledhjen e 122 deputetëve, përfshi këtu edhe votimin me shkrim për projekt ligjet.
Megjithë deklaratat e Ministrisë së Arsimit se shkolla online po vjon normalisht, nxënësit thonë të kundërtën. Ata ankohen për vështirësitë pasi jo të gjithë kanë akses në teknologji. Ky është Emirhan Lato, nxënës i shkollës artistike Ajet Gjindole në Berat. Kujdes, ti kesh të bërë bashk. E kupton? Po. Pas vendimit për mbylljen e shkollave nga frika e përhapjes së virusit COVID-19, Emirhani i merr mësimet në shtëpi online. Ai tregon se gjatë zhvillimit të mësimit në kushte shtëpie, shpesh has në vështirësi pasi nuk arrin të kuptojë mësuesin privatisht dhe udhëzimet e dhëna prej këtij të fundit. Kur studioj në shkollë është më mirë se kam dhe profesorin afër, edhe kur i bie pianos dhe kur bën një gabim më korrigjon profesori dhe e rregulloj në moment atë, ndërsa kur flas tu në shtëpi nuk është se është si në shkollë, sepse kur i bie pianos nuk e dëgjoj shumë i profesorin. Një problematikë e tillë pranohet edhe nga vetë mësuesit. Deni Lanaj, mësuesi i ekonomisë në shkollën profesionale tregtare në Vlorë, tregon për Vizion Plus se 55% e nxënësve e neglizhon procesin mësimor. Nga 100% mund të themi e klasës, hyn rreth 40-45% e nxënësve. Më pas, drejtoria ka dhënë urdhër që të gjithë mësuesit kujdestar, për gjithë nxënësit të cilët nuk hyn në platforma ose në WhatsApp i përdoret masivisht nga mësuesët në këto kohë sepse është mësimi sinkron, zhvillohet në kohë reale. Mësuesi kujdestar njofton prindrin, cilat janë arsyet pse nxënësi nuk merr pjesë dhe nuk është i angazhuar në platforma dhe në mësimin virtual ose digital kohët e fundit, atëherë merret dhe arsyeja pse ai nuk hyn në pjesën e procesit mësimor. Sipas tij, kjo vjen për një sër arsyesh mes të cilave edhe ajo e kushteve financiare. Mangësia e parë, ajo që unë thash pak më përpara, është kontrolli i nxënësve. Ndërsa disiplina në grupet online është pak e vështirë nga mësimi tradicional, që do të thotë me pak fjalë. Nëse nxënësit hyn të gjithë njëkohësisht, atëherë kanë nxënës të cilët mund ta quajmë pjesë të argëtimit atë orën e mësimit, por pjesa tjetër e nxënësve janë serioz. Shumica e familjeve që kanë nxënësit në arsimin profesional nuk mundsojnë dot internet ose pajisjet e domosdoshme për të bërë mësimi virtual eficient. Ai thotë se shpesh mundohet t'i mbajnë nxënësit aktiv me detyra në mënyrë që këta të fundit të përfshihen sa më shumë në procesin mësimor. Presidenti i Kosovës Thaçi ka ftuar në takim kryeministrin në detyrë Albin Kurti për të diskutuar mbi situatën e krijuar pas rrëzimit të qeverisë. Por lideri i vetëvendosjes këmbëngul se kreu i shtetit ka vetëm një rrugë, shpalljen e zgjedhjeve. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka paralajmëruar nisjen e bisedimeve me partitë politike në vend për formimin e qeverisë së re, duke theksuar se duhet të shmanget mundësia e mbajtjes së zgjedhjeve të reja. Kreu i shtetit u takua me ambasadorët e Francës, Gjermanisë, Italisë, Mbretërisë së Bashkuar, Shteteve të Bashkuara dhe BE-s. Pas takimit Thaçi u shpreh se do të bëjë zgjedhjen e duhur për të nxjerrë vendin nga kriza. Si presidenti i Republikës së Kosovës do të vendos për opsionin më të mirë për të dalë nga kjo situatë. Kosova ka nevojë për një qeveri që do të sjellë stabilitet, unitet sa më të madh politik dhe qytetar, që do të jetë gjithëpërfshirëse dhe e orientimit të qartë euro-atlantik. Presidenti i dërgoi një ftesë për takim kryeministrit në detyrë Albin Kurti para ditën e së mërkurës. Ndërkohë bisedime do të ketë edhe me liderët e tjerë politik në vend. Nga ana tjetër, lëvizja vetëvendosje ka bërë të qartë se pas votimit të mocionit duhet të mbahen zgjedhje, por pasi Kosova të ketë kaluar pandeminë, kryeministri në detyrë Albin Kurti përmes një postimi në Facebook tha se presidenti Thaçi duhet të mendojë për datën e zgjedhjeve para se të kërkojë emrin e kandidatit. Për vetëvendosjen, deklarata e kreut të shtetit është antikushtetuese dhe se vendi pas pandemisë së COVID-19 duhet të shkojë në zgjedhje. Platforma Tring sjell për të gjithë klientët e saj kanalin e ri D-Drama, dedikuar ekskluzivisht në Shqipëri dhe Kosovë për serialet më të ndjekura. 5 titujt premier do të transmetohen çdo ditë pas dite në Tring, duke plotësuar të gjitha pritshmëritë e publikut. D-Drama është kanali më i ri në Tring, një bashkëprodhim mes dy platformave Tring dhe Kanal D.
Nga kjo e hënë starton transmetimet duke filluar në orën 16 me 5 seriale turke, të gjithë tituj premier, të pa transmetuar më parë në Shqipëri, të përkthyer dhe titruar në Shqip. Ky kanal është konceptuar në formën e një katalogu me 5 premiera çdo ditë dhe merr transmetime të njëpasnjëshme. Kanal D Drama do të shoqërojë pasditet e adhuruesve të serialeve. 5 serialet e suksesshme: Dashuri dhe mëkat, Dashuri e plagosur, Koha kalon, Krenari dhe respekt dhe Dashuria e jetës time do të mund t'i shihni në Kanal D Drama çdo pasdite, në fashën orare 16 deri në orën 20, në të gjitha sistemet dhe platformat e Tring Toksor, satelitor, kablor dhe IPTV. Këta 5 tituj me të cilët starton transmetimet kanali, I përgasin gjinive dhe tematikave të ndryshme, duke përmbushur të gjitha kërkesat e shikuesve të panumër të serialeve, sepse tashmë dihet se përsa u përket serialeve televizive, platforma Tring vështirë se një konkurent. Por surprizat e Tring nuk mbarojnë me kaq. Ky kanal do të jetë 7 ditë free për të gjithë shqiptarët. E gjithë kjo risi në Tring synon të sjellë sa më shumë buzëqeshje në familjet tuaja. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet qendrore. Faleminderit dhe miru takofshim.